Që prej 1 janari të vitit 2025, prodhimi dhe shpërndarja e pullave fiskale do të realizohet nga shteti. Qeveria shqiptare ka vendosur të mos e rinovoj kontratën koncensionare për prodhimin dhe shpërndarjen e pullave fiskale. Ndryshimet ligjore janë hedhur për konsultim nga Ministria e Financave, ndërkohë që kontrata e nënshkruar midis kompanisë private SIPA Security Solution përfundon në 31 dhjetor të vitit 2024. Në draft propozohet që prodhimi dhe shpërndarja e pullave fiskale të kryhet nga një person i autorizuar nga Këshilli i Ministrave. Përsa i përket procedurës së porositjes së pullave fiskale, ajo mbetet e njëjtë, por çmimet dhe kostot e dërgesave do t'i paguhen personit të autorizuar nga Këshilli i Ministrave. Kontrata mes Ministrisë së Financave dhe kompanisë private u miratua në 2011 në kohën kur në pushtet ishin demokratët dhe përfundonte në 2022-shin. Kjo kontratë u shty me 2 vite pasi kompania pretendonte se nuk ishin zbatuar kushtet e vendosura në kontratë, pasi nuk ishte realizuar komponenti vendosjes së pullave fiskale të Barnat, edhe pse pati shumë ankesa. Majoranca u detyrua të shtynte këtë koncesion, por me detyrimin që kjo shoqëri të ulte tarifat që aplikoheshin për bizneset. Biznesi është ankuar në lidhje me kostot e këtij shërbimi që prej aprovimit në kohën e demokratëve, pasi çmimi mesatar në Europë i pullave rezultonte se ishte 3 dollar për 1000 cop, ndërsa në Shqipëri 22 dollar. Pullat fiskale vendosen në produktet e akcizës, si cigare, birë, barna dhe alkol në momentin e hedhjes për konsum. Pas koncensionit të prodhimit të pasaportave, shërbimi i pullave fiskale është koncensioni i dytë i dhënë nga demokratët që kalon në dorë të shtetit.